Let's do again this parallel between question from friends, a question from journalists who are also friends, by the way. I have Elona Gilmi from CNN who is asking me whether the money that you gave for overcoming the coronavirus emergency is a gift or a loan, and whether this money that was given to Albania might be taken away because of the fact that there is a crisis within the European Union about COVID-19. Të vazhdojmë ashtu siç e nisëm. Pra, në fillim, me miqën që na kanë dërguar pyetjet, më pas me gazetarët, të cilët në fakt me qira fjala dhe ata janë miq tanë. Kemi pyetje nga Elona Gjylmi e A2 CNN, e cila na ka bërë pyetje në lidhje me pra këtë emergjencë që cilën kemi të koronavirusit, dhe nëse fondet e Bashkimit Evropian janë grant apo janë kredi, dhe nëse këto para ndoshta do të rrihen fare nga Bashkimi Evropian, me qenë se vetë Bashkimi Evropian po kalon këtë krizë e cila ka të bëjë me COVID-19. You know that as I announced the other day, the European Union has pledged up to 50 million euro exclusively for COVID-19. 4 million for immediate needs like the protective personal equipment and ventilator. But there will be 11 million soon to be invested in the area of social protection. What does it mean? It means that we will help with our fund the government in its cash assistance program for the most vulnerable party of the society. And then for a more longer period, the economic recovery, the businesses, the productive sector is suffering now. It needs to be supported. And here we will have 35 million to put at disposal in the next months. Pra, ju e dini se unë në fakt kam thënë tashmë edhe dje dhe pardje, pra që Bashkimi Evropian ka premtuar një shifër prej 50 milion eurosh për ta ndihmuar Shqipërinë që të përballet me krizën e COVID-19-s. Dhe do të ketë një ndarje të tillë. 4 milion euro do të jenë për nevojat më emergjente dhe të menjëhershme, me cilat do të mbulohen blerja e aspekteve të tilla si ventilatorëve që u duhen në spitale, por edhe të pajisjeve për mbrojtjen personale. 11 milion euro së shpejti do të investohen për mbrojtjen sociale. Çfarë do thotë kjo? Kjo do të thotë që ne do të ndihmojmë qeverinë me programin e asistencës së vet ekonomike për shtresat më të cënueshme në shoqërinë në Shqipëri. Ndërkohë që pjesa tjetër, e pjesa më e madhe, ka të bëjë në fakt me pjesën e ekonomisë, pasi bizneset, por edhe prodhimi në Shqipëri po vuajnë tashmë nga COVID-19. Dhe ne do të japim mbështetjen tonë me anën e 35 milion eurove që do të shkojnë pikërisht në këtë fushë. To reply to Elona directly, no, Elona, this is not a loan. This is a grant, which means that the European Union is expressing the full solidarity to Albania. It's not a loan, it's a grant. And it will not be affected by the fact that the European Union member states are in the same situation. The European Commission is taking care in a parallel track of our member states. And to reply to another question from a friend, the money that was pledged by the European Union for the earthquake, you know well, 150 million of grants and not of loans, will not be affected because this money has already been allocated and earmarked for the earthquake recovery. Në fakt një përgjigje të drejtë për drejtë Elona për pyetjen tënde, përgjigja është që jo, këto para nuk janë kredi për Shqipërinë, por janë në fakt një grant. Pra, Bashkimi Evropian po shpreh solidaritetin e plot me Shqipërinë
në këtë moment të vështirë. Pra edhe një herë, nuk janë kredi, janë grant që jepet Shqipërisë. Dhe nuk do të ndikoj këtu fakti që vetë shtete anëtare të Bashkimit Evropian po kalojnë këtë problem kaq të vështirë me këtë virus me cilën po përballemi të gjithë. Pra, ajo që dëshiroj të them është që Bashkimi Evropian në të njëjtën kohë, pra po merr masa paralele edhe për vetë shtetet anëtare. Dhe edhe një përgjigje për një pyetje tjetër që më është bërë, nëse fondet që u premtuan për tërmetin do të preken, të themi në thonjza, për shkak të kësaj emergjence. Jo, dëshiroj të them që të gjitha ato miliona euro që janë premtuar në formë granti, pra do të jepen ashtu siç janë premtuar, do të jepen të tilla dhe nuk do të preken. 50 milionë që po jepet për COVID-19 është tjetër dhe ato që u premtuan në konferencë janë të tjera.